Një pjesë e mirë objekteve që u përmbytën disa muaj më parë si pasojë daljes nga shtrati të lumit Erzen nuk do të legalizohen. Bëhet fjalë për rreth 500 objekte të ngritura përgjatë lumit që nuk janë kualifikuar pasi janë të rrezikuara nga përmbytjet. Drejtoria Luizit në Durrës, Flamur Gjuzi, sqaroi se për shkaqe sigurie, banesat janë përjashtuar nga procesi legalizimeve. Këto banesa akoma nuk është vendosur kualifikimi ose jo i tyre, pasi po bashkunojmë me bordin e kullimit me qëllim që të marrim okenë atyre nëse këto objekte rrezikojnë apo jo nga përmbytja. Pra, cënojnë apo jo shtratin e lumit Erzen. Sipas Gjuzit, asnjë prej objekteve që kanë një distancë me lumin, më të afërt se 100 metra nuk do përfshihen në proces. Besoj që për ato që normalisht që kanë largësi 100 metra nga lumi Erzen, nuk ka nevojë të marrim konfirmimin e bordit kullimit, pasi janë konform ligjit të legalizimit, por nëse janë në 100 metra, normalisht për çdo objekt të tillë ne marrim konfirmim nga bordi i kullimit. Është detyrë e tyre dhe specialistëve të tyre që të caktojnë nëse këto objekte cënojnë apo jo shtratin e lumit Erzen. Qindra banesa të ngritura përgjatë shtratit të lumit Erzen u përmbytën gjatë muajit janar, si pasojë prurjeve masive.